Kjo nuk po më pëlqen shumë. A kemi facoleta këtu? Ta heq atë? Jo, këtu nuk kemi. Nuk s'bën me bot madhe. Ato fundë, nuk din. Nuk din pa të fundë. Po pendimi vjen mbasi ja ke dhënë një mundësi, po s'kisha kontaktuar asnjëherë me të. Maksimumi që kemi bërë të shakat, po pa unë pa jo. Po, Eugene meriton me nejtë, se për një me është vetë, është original. Mëngjes, mëngjes. Mirë, mirë. Nuk e kam dot aty atë film ti, o. Mos sy, ti ke marrë parasysh. Kristi. Mos e rënd njeri për hithun. Kam nga gjë që ke me mua, jo. Mos e rënd njeri për hithun. Kishe bën me që mos lidh, mos lidh muhabete. Se nuk di çfarë duhet kishe. Dhe me njuj mua vlla. Po. Mos lidh muhabete, se janë muhabete të tjerëve, çfarë do? Ke ndonjë gjë, drejt për drejt. Dukesh edhe mua si pak drejton. Urdhë, urdhë, si qesh, vetëm qesh. Gjysëm jam. Gjysëm jam, a? Tash edhe të shijosh kafe, të vazhdon. Po. Mos na shkallo, do me thënë shu. E pra, mos na e bëj shu. Kam të qikë. Foto, fotografia. Dhe përgjigjet jo, po s'ke çfarë thuash. Sa aq ke kapacitetet, ti akoma loading. As të tretën nuk pas ka bërë? Ti akoma loading. Të ka ngec Microsofti. Bëj çikë. Hmm? Piu. E ndryshoi e ndryshoi trajektorën. Tani aty zbrit aty pak. As të tretën nuk pas ka bërë mo. Let Mateo sikur e kam mësu Kristi, apo sikur e më fol gjithë natën një vjen. E tash është e mësuar, po interesant. Po që interesante po po ti qafë gjithë, o ato buzë. Zot. Po pse ti çfarë po bo ti? Drita rrumbullake. Ato të sa vjemave. Po ta unë kësha zemë, që ja nuk e di pse jam kështu kaq pozitiv sot. Pa la, pa çorape, pa cigare, pa lek, pa që... E, mjafton ti e shtu më burr, kaq. Dhe se, e, mos e thuj dhe se hodha në pishin. Pas ke dalë vetë vetja se. Edhe më rregulloje çik. Si që të takon. O, o Kristi, kur të plotësohem, do të ta tregoj. As një e treta nuk pas ke qenë? Kur të plotësohem. Një e katërta, një e pesë. E, ai jam, ai. Ai. Qa boni për cigare? E marrë vesh. As unë s'la ta pi rahat. Ha. Ha, mërë ma. Je për tartë keq ai. Qa do bëjmë? Je ndonjëherë për tartë keq. Ndonjëherë për Kishe tartë mundësin keq. me bërë një gjë vetëm këtu mrena. Se mu më dhimë se është Me arrit vetë. Po pse ti qa, ti qa po bo ti? Qa situata Ti vetë, ha? Qa Ti situata je to që bë, niveli- ti je to e bo vetë në fakt Jo, situata. ndoshta tash jo binda që je si Allah. jashtë dhe mrena njësoj. Qa tjetë? Ta bëj pak më shumë se gjysëm. Jo, Kishe ke gotë kartoni aty majtë ose? jo, se janë ngrota. Zor. Ne i luk pak, e mos. O, qa S'ke qa kafe bo? ka dalë vetëm krem, o vlla. Qa dashurie. Kremoziteti im. Mal, kena një cigare aty? Mm.